6 shqiptar janë në mesin e viktimave të aksidentit tragjik në Greqi. Ministre e jashtme Olta Gjaçka konfirmoi se ata janë Claudia Lato, Ifgenia Micka, Rieta Molko, Ioannis Gjiolas, Denis Ruçi dhe Pavlin Bozo. Për të nderuar viktimat e tragjedis në shtetin Fshinj, e djela e 5 marsit, u shpall ditëzije kombëtare në vendin ton. Flamuri ul në gjysë mështiz në të gjitha institucionet shtetërore të vendit. Qytetarët korçar ju bashkuan dhimbje së familjarve shqiptar dhe atyre grek, që humbën të afërmit e tyre. Ata ndezën qërinj në katedralin e qytetit. Tragjedia e Greqisë është edhe e vendit ton, theksoi kryeministri Edi Rama, teksa njoftoi vendimin e qeverisë për ditën e zisë. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e 28 shkurtit. Ky konsiderohet si një nga aksidentet më të rënda hekurudhore në historinë e Greqisë.